Përshëndetje. Mësuesia është nga profesionet më të vërtetshme dhe më me vlerë. Madje mund të themi se është profesioni më kyç në shoqëri. Kjo për faktin se në shumë raste ajo del nga të qenit profesion dhe kthehet në një mision. Por aq sa me vlerë dhe e rëndësishme është të jesh mësues, aq edhe vështirë është të jesh një mësues dhe edukator i suksesshëm. T'ja dalësh në këtë mision kërkon sakrifica të mëdha. Mund të vazhdueshëm dhe edhe të pranosh të vijesh në pozicionin e atij që nuk di të kuptoj kurthet apo manipulimet e nxënësve. Sidomos ne mësuesit në moshë të re, e kemi të vështirë të kapërdim situata të tilla dhe ndodh që të ngatrojmë mësuesin me të qenit prokuror apo gjykatës. Historia që do të tregoj është argument i qartë se sa e rëndësishme është që mësuesi ndonjëherë të mbyll sytë dhe të mos e turpërojë nxënësin për fajet që ai bën. Një djalë i ri takohet me mësuesin e tij pas një kohe shumë të gjatë në një aktivitet dhe pyet nëse e njihte. Jo, i thot ai. Pasi prezantohet, mësuesi thot: "Ah, po të kujtova. Të kam patur nxënës." Pas pyetjes së zakonshme, vjen radha se me çfarë merrej ai ishte nxënës. Ai thot se ishte bërë mësues dhe për këtë frymëzim kishte qenë vetë mësuesi me cilin po fliste. Nga kurreshtja mësuesi e pyet: "Se si e kishte frymëzuar?" Dhe i thot, unë kuptova impaktin që ti patet e unë dhe vendosa të kryej profesionin me të cili mund kem të njëtin impakt edhe të tjerët. Qëfar loj impakti pas kam patur të ti e pyt mësuesi? Djaloshi ja shpigon. Duhet të kujtohet. Një dit vodha orën e një shokut tim e a i u ankua. Ti kërkove që kushdo që e kishte marrë ta dërzonte. Mua me erdi rënd nga turpërimi i të gjithve dhe nuk e dhash. Ti mbyllë dyert, rreshtove nxënësit nga tabela me sy mbyllur dhe kontrollove çantat. E gjete orën dhe ja ktheve të Zotit. Në ditën ku unë mund të përjetoja turpërimin më të madh të jetës sime, ti më shpëtove dinjitetin dhe integritetin tim. Jo vetëm që nuk u tregove shokëve të mi, por asë që ma përmende këtë histori mua më pas. Unë e mora mesazhin dhe mendova, ky është mësuesi. Ky është edukatori. Ky është ai që unë dua të bëhem në jetë. Mësuesi i thot, wow, e mahnitshme. Dhe djaloshi i çuditur e pyet, a nuk të kujtohet? Kur të kujtohem unë si person, duhet që me domos dhe kjo ngjarje duhet të kujtohet. Është një ngjarje kaq dramatike. Jo, i thot mësuesi. Sepse edhe unë vetë, kur po kërkoja çantat, i pata mbyllur sytë. Në fakt, edukator të tillë duhet të jetë e gjithë shoqëria. Mësuesit, liderit, prindrit dhe shokët, apo kushdo tjetër. Profeti Alayhiselam na ka këshilluar kështu. Kini kujdes nga paragjykimi dhe pandehma, sepse ato janë gjykimet më të rrejshme. Mos hulumtoni gabimet e njëri tjetrit. Mos spiononi njëri tjetrin. Mos kini zili njëri tjetrin. Mos ja ktheni shpinën njëri tjetrit dhe mos e urreni njëri tjetrin. Gjithashtu ai ka thënë, kush mbulon gabimin e një vllajt të tij në këtë jetë, Allahu do t'ja mbulojë gabimet e tij në botën tjetër.